Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 13 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 14 deri 25 gradë Celsius, Podujev 13 deri 24 gradë Celsius, Skënderaj 14 deri 26 gradë Celsius, Pej 16 deri 24 gradë Celsius, Prishtinë 15 deri 25 gradë Celsius, Gjakov 17 deri 27 gradë Celsius, Malishev 17 deri 26 gradë Celsius, Gjilan 14 deri 26 gradë Celsius, Ferizaj 15 deri 26 gradë Celsius, Kaçanik 15 deri 25 gradë Celsius, Prizren 17 deri 26 gradë Celsius.